Kujtohet tash merë kështu kalimthi një fjallë Hasan Bastrijes. Hasan Bastrija kish pas dal njerë në rrugë edhe kish pas kalu pra në disa vendeve ku rejnë njerëzit bosh ku i kalojnë surset e na kjo që njifet qajtora pa kafe edhe kish pas ta në veti a me ditë si qëto e qesin kohën e kisha bli me pare. Tash njëve në shkoj viti dhe ditë përfondon viti bëj logaritë. Dishtë apo nuk dishtë e viti shkoj? A, nuk vetë viti, po kalon vitet, a? A thua val, nëse kena me shfridzu, koha kalon vëzët të dashë, wallaj, bile mosu befesa, fush në veti, kur i banave 35 vite, ndukon si gjemë më qenë 15 vetë, kura, koha kalon shpejt kalon, par ta besimdari, furnizohet, a, e pregadit vetën, një poet ka thonë kështu, të zëvët minë të kua fe inne ke la të dri, i dha gjennu lejlën el ta ishe el fejgjri, furnizoju me dëvëqëmëri, pa isu dhe pregaditu me takvalëk me frikën Allahot, nëse vjen nata, nuk ditë për ty se ka më zënë sabahu. Sa njerës të shëndosh, kanë vdekur pa kur farë sëmundje, dhe sa njerës të sëmur, kanë jetu me vite të tëra, e sa të rinë, flenë, e zonë të sigurt e ata nuk e kanë ditë se cefini tyre ka qeni prigaditur mbramje. Ej, nuk i ditë sot je, nesër nuk je, ti gjithë mund logarit e vetën sikur se ditës o tutorën me laqe e vdekes edhe më ta mara manetin e ti gjithë mund i gatshëm, a, i pregadit terin momentin e fundit.